ekspozitë e cila flet për të kaluar në lavdishme të sëllgjokut shqiptar dhe njëkohësisht në bën obligative që nderojmë gjakun e të gjithë atyre që dhanë jetën për sëllgjokun në kohërët më të fshira pra gjatë luftës së dytë botërore dhe më parë. Duke falënderuar kryetarin e komunës, zotin Ilir Ferati, manifestimin mbatën për këtë ratën e tij, duke qenë njohës shumë drejtori të kësaj shtëpie të kulturës, zotin Tysni, unë me kënaqësi do t'ja fjalën në kryetarin e komunës që ta përshëndes hapjen e kësaj ekspozite. Urdhë. Faleminderit të nderuar organizatorët dhe iniciatorët e kësaj organizimit të ekspozitës, së gjakur një histori e dhemshme kontare. Po du me njës këtë jalim me një emocion, sepse dije që troje shqiptare tashmë janë po duaj se një njëri këtëm dhe njëri lullëzim, mirë po, San Gjako dhe shumë pjesë të tjera të visë dhe troje shqiptare mbetin endë një histori e dhemshme kontare. Koha e lullëzimit si epok e plisave ishin vitet 1914, kur mira banor të bazarit e ri kanë bartur veshje tipike shqiptare në qytetin e tyre, gjë që kjo të regonte autoktonin shqiptare në San Gjako në bazarit e ri. Ekspozita San Gjako, historie dhe mbeskomtare, partë në vetë njojë në opinionit vendor dhe në tërkëndar me të kaluarën, kulturën dhe traditën e popullës shqiptar të San Gjako të pasarit të ri dhe me qërë. Me mira fotografi të paraqitura në ekspozit që datojnë shumë vite me parë të shmojnë të kaluarën e asaj popullate. Asimilimi gjatë shëkullor të këfise shqiptarët dhe njora si që janë sharë, kënëment, shkret, hatë të tjerë, pasqyrojnë më së miri realitetin se kjo tregu edhe në ditët e sotme është e banuar me shqiptarë edhe dëshmojnë fresket krenarinë shqiptare para pushtimit nga slavët dhe dhimbjes dhe dhembje e se sotmes pas 100 viteve asimilim dhe pasrim etnik. Ekspozita San Gjako të pazarit të ri dokumenton me anë të fotografive mënyrën e jetesës, vlerat e artit, traditën, dasmat zakonet, imazhet e vendbanimeve deri tek historit e bashkruara rreth e qarë epokës së kaluarës shqiptare. Arsyeshmëria, nevoja, qartësia dhe e drejta që reflekton nga kjo ekspozit është në ngritjen e vetijes kombëtare shqiptare në këto vise shqiptare që janë pothuajse kryesisht asimiluara. Edhe një herë, ju përgëzoj për këtë iniciativë, në njërë që gjithmonë aktivitetet e tila dhe organizimet e tila të pasqyrojnë të gjeneratat e arshme dhe të kryojnë një ori edhe praktike dhe vizuele në lidhje me zhvillimet shqiptare të cilat kanë dohur atje. Edhe njërë përgëzime dhe ju shkohë mërë dhe më sundalim me ekspozita dhe afirmitet të tilë të kulturës dhe traditës të shqiptare. Kësaj ekspozite i jashtën vlerën edhe më shumë prezenca e pinjellëve dhe prizë të luftës së dytë botërore për mbrojtjen e San Gjakut. Në mesin tonë kemi Drita Bajramgashi, vajzën e Bajramit. E përshëndes. Po ashtu, në mesin tonë kemi Halit Zek Bërdynin, djalin e Mulla Zek Bërdynin. Prisit të daktishën për mbrojtën e San Gjakut dhe pjesëmarrës aktiv në kurshë në dorë në luftën e kasajperet të deri në pasartë të li. Faleminderit shumë që kjo atë. Po ashtu, mesin tonë kemi Nipin e Kurta Bazit. Pra, Sani Bajraktari, i cilë e ashtuar dhe përshëndetës e mësit e më. Kosovë për San Gjakun, thashë dhe pare se është ekspozita e 18 që hapet në 4 shtete. Pra, Kosovë, Macedoni, Maltezi dhe Shqipëri. Dua të dhe shpa fjallë, sepse kjo ekspozit kanë gjallë emocione të jarë zakonshme e këto emocione për në të shkojnë dhe pranim e të bidhe të kënjë okollozëve që i kemi sot këtu. Pra, kur kemi hapë ekspozitën në Tiranë ose në Lushnë, populli ka ardhë me një paljohori për treve në San Gjakut. Mirë po, është nda shumë i knaqër me atës e që ka pa. Prandaj, sot,
kemi një mori fotografisht historike këtu që dëshmojnë jashtëzakonisht mirë të kaluarën dhe përpjekjet për ta ruajtur atë popull të pushtuar tash 100 sa vjet. Unë nuk po du me zgjatë shumë, sepse kam menduar si nënkryetar, bashkënkryetari Sveti Azizin, që këta tre kolos të Podgurit, pra Bajram Gasha, Ullazik Bërtynë, Urta Bazën, t'i nderojmë me ka një çmim. E çmimi i tyre është i pavdekshëm për ne, sepse ata janë vërtet pavdekshëm. Nëse pajtohesh i zmet, unë e kisha mendu për para çmimet, para se të e fjallin, që njerëzit t'i kemi me ty t'i fjallë para nesh. Atëherë, çmimin, Organizata Kosova për Sanxhakun vlerëson kontributin e madh kombëtar të luftëtarë për mbrojtjen e Shqipërisë etnike gjatë luftës së dytë botërore, si përpjekje madhore për bashkimin kombëtar. Për meritën sublime deri në fillim, kjo organizatë ndon çmimin Heroi i Sanxhakut, Bajram Gasha, pas ditës. Me motivacionin për kontributin madhore dhe përpjekjen ushtarake diplomatike në jetësimin e vullnetit e popullit shqiptar për të jetuar si një kombë në një shtetë shqiptar dhe sakrificën kombëtare patriotike në mbrojtjen e popullit të Sanxhakut nga shfarosja e forcave çetnike e partizane. Me respekt, kryetari i Sveti Azizi. Ju lutem, zënë bashkë me mua. Çmimin do ta ndajë kryetari i komunës. Dua të them se punimin e kënë shmive e ka financuar vetë Selman Zove, të cilë të jemë shumë një gjasë dhe shumë fan dhe kusë. Nuk t'im për këto, t'i fletë. Sa do afrë mikrofonin që t'a dëgjojmë. Fjallë tonë, këtë di ke emocione, po në duhet. Në radhë parë ju falenderoj shumë për ftesën që na ke sjellë. Pastaj unë falenderoj shumë të gjithë ata që kanë kontribu për këta heroj. I falenderoj shumë të gjithë ata që kanë morë pjesë për veprat e këtyne. Si në rrugë, si në shkolla, si në libra, si konga tyne që këllohet. Gjitha nejtë, ata janë pat dekëshëm. Edhe i falenderoj shumë, shumë, shumë për... I falenderoj shumë të gjitha ata që kanë kontribu për këto vepra, që arritën deri që vonë heroj. I falenderoj shumë, shumë, shumë. Po shumë me thonë, po se unë babën tem nuk e kom arritë ta njofë. Edhe të rritë është pa babë, është jeta këtë. Jeta është bëshë, s'ka kuptim jeta farë. Kështu që ishte e kismet. Unë kom edhe ata e bini ju gjithë si u vranë. E lanë kokën, du me thonë u vranë edhe nuk menun për vetën e vetë ata. Ata menun vetëm për Kosovën, për venin e tyre. Por, kam një pytje. Ata e dhanë jetën. Po që u bo për ata deri të ashe? Që kur erda këtu shkova pasha të plakën atje, unë prej aty si janë gjenje. Me me të ashtu ata deri të ashti, nuk e kuptoj. Ne do e kishim po edhe vetë. Po një likjë punë s'di që të temë. Pra nëj fjallë ka shumë a i përëmës së përëzë gjësë më të e përëmës. Përëndërë shumë. Përëndërë të me drita, si që përëshem,
Kosova për San Gjakun dhe San Gjakus do të arre kur bërmosh. Kosova për San Gjakun dhe San Gjakun kur do të arre më rëngosh. Kjo është dëshmija jona. Aja është heroj San Gjakut. Një tjetër heroj San Gjakut pa dyshim që është edhe Mulla Zek Përdyllaj. Organizata Kosova për San Gjakun vlerëson kontributin e madh të kombëtarëve të luftëtarëve për mbrojtjen e shqiptarëve etnike gjatë luftës së dytë botërore si përpjekje madhore për bashkimin kombëtar. Për meritën sublime deri në fillim, kjo organizatë ndau çmimin heroi San Gjakut, Mulla Zek Përdyllaj, pas vdekjes, me motivacion për kontributin madhor në përpjekjen ushtarake diplomatike ndjecimin e vullnetit të popullit shqiptar për të jetuar si një këmbë e si një shtetë shqiptar dhe sakrificën kombëtare e politike në mbrojtjen e popullit të San Gjakut nga shfarosja e forcave çetnike e partizane. Kosova për San Gjakun, me respekt kryetar Ismet Azizi. Ftoj djalin e Mulla Zek Përdyllajs, Khalidin që ta marrë çmimin. Ftoj Ismet Azizin që ta dërzoj kryetori Kosova për San Gjakun. Falendit shumë për respektin, në radhë parë falenderoj organizatorët, gjithë ata që përjapin kontributin që sa ma shumë të ndryqojnë të figura dhe njerë që kanë kontribu për Shqiptarinë, në radhë parë kryetarin, Ismetin që do bë një punë të madhe me Aljon e disa kolegë, e që s'po ndihmojmë bashkë sa duhet natë të tjertë, po për ditë e ma shumë besoj që për reflektan në kja punë dhe do të rrisim edhe ekspozitat, edhe materialet që të t'i gjenë për këta njerës, kështu që edhe njerë në emin të familjës Bërdinaj, i falenderoj shumë për respektin dhe sukseset pa të tjeshme. Falenderoj shumë. Atëherë, organizata Kosova për San Gjakun vlerëson kontributin e madh kombëtar të luftëtarëve për mbrojtjen e Shqipërisë etnike gjatë luftës së dytë botërore si përpjekje madhore për bashkimin kombëtar. Për meritën sublime deri në fillim, kjo organizatë ndau çmimin heroi San Gjakun, Kurt Abbas Bajraktarit pas vdekjes. Me motivacionin për kontributin madhor në përpjekjet ushtarake diplomatike, në jetësimin e vullnetit të popullit shqiptar për të jetuar si një këmbë në një shtet shqiptar dhe sakrificën kombëtare patriotike në mbrojtjen e popullit të San Gjakut nga shfarosja e forcave çetnike e partizane. Ftoj Samin, nipin e Bajraktarit që ta marrim në juje, ndërsa drejtorin e Qendrës Kulturë ta ndaj këtë. Faleminderit për këtë mirënjohje që na e keni marrë familjes Bajraktari. Me respekt. Faleminderit shumë Samin.
shofën për lejnësh. Atëherë unë me këto pa fjallë që i thash, kam menduar dhe ndoshta nuk kam gabuar që motivacioni për këta tre kolos është i njëjtë, pasi qëllimi i tyre ka qenë gjithmonë i njëjtë. Dhe ata mbetën në kujtesën e popullit tonë vërtet si heronjë të Sanxhakut, pa vdekshë. Kjo është madhore dhe është krenari dhe knasi që sot kemi mbi të tyre, sot në mesin tonë. Me këto pak fjalë, unë do të shpallit hapur këtë ekspozit dhe do të ja kaloj fjalën kryetarit të Kosovës për Sanxhakut, zotit Ismet Azizi. Të nderuar pjesëmarrës, falënderoj shumë për prezencën e juaj këtu. Vërtet jemi të pasionuar me pritjen e juaj, që rrallë fund na është bërë kështu, por kjo do dëshmon që ne ideja jonë për një punë të tillë, për një organizim të një ekspozite që në fillim kemi bërë të ngjesi tu, sepse nuk kemi njerëz profesional që në shoqatë që do të na bindin, por ju sot na bindet që ne kemi bërë punë të mirë. Dhe të fakti që është hera 18, kjo do të vazhdoj. Do të vazhdoj edhe në Maqedoni, do të vazhdoj edhe në qendra tjera të Kosovës, por sigurisht edhe në Markëzi edhe në Sanxhak. Andaj, unë edhe njëherë për ju falenderoj shumë që jeni sot këtu, nuk do të zgjasë me fjallin, por do të vizitoj fotografit, do të shihni veç e veç, do të mundohen pika të shkurta që ju njoftoj dhe të flasë pak për të kaluar në Sanxhakut, duke të dyshmu me fotografi, sepse kjo është hera e parë që jemi këtu dhe shpesojmë që kjo do të na nxitë që tamën të jemi shumë më afër neve si shoqatë me ju, sepse ne koqo jemi shoqatë serioze, i kemi diku rreth 24.000 zyrtarisht për kras dhe s'po them antarë, antarë janë 5.000 që jënë deklaru, por që janë prapa nesh janë afër 25.000 persona. Kështu që shpresoj që nga sot ai numër të jetë shumë më i madh, sepse ju dëshmuat se jeni të gatshëm të na përkrahni në iniciativa çfarë është sot kjo. Ju falenderoj shumë. Unë ju kisha ftuar që vini nga këtu dhe të filloj me edhe një foto të përbashkët, mos shpërndani, pe bëjmë një foto të përbashkët pas fari, mandej kush ka dorë, mundem ne bashkë. Ju njoftoj që ekspozita do të jetë për një javë. Kështu që nga këtu ftoj edhe drejtorët e shkollave që mundësisht me jo me do shtatë tjetë nëzëse, po me grupe për shri kanë për historianit të rinë dhe gjurëtarë për shemë që ta visitojnë për ekspozitë, sepse ja blenë shumë. Besoj që shkollat e kanë në mirë pritë këtë ekspozitë në qenë një. Falënderoj shumë. I kemi zhjetë dy personalitetet të Sanxhakut, që pojë këtëve dy njerëzve, pojë këtëve dy njerëzve të presit, liderit, që nga viti 1990, dherë në njësë një anarë të viti 1925, kër është të shkatuar, është të në që vitë e prejari nga Gjakova, dhe e kemi dalon një prej cilin në Sanxhakut, pas shumë të përmende, është fjallë për prisin e vullnetarën nga Kosova, në mesin e shumë të tjerve, a që Shaban Kollhushën. Pra, këto dy personalitete, atje, me një mënyrë përfaqësojnë në mbrojtjen e pazarit të ri nga tri luftra që jenë zhvilluar në i pazarën që jenë mbrojtën nga qetnikët. Pra, unë e thash edhe në radio, në televizion, që fal ndihmës që ka shku nga Kosova në mbrojtje të pazarit të ri, sot aty janë 80-90% shqiptare bosnjanë. Sikur mos ishte mbrojtur nga këta luftetarë, nga vullnetarët nga Kosova, sot struktura e popullsisë do të ishte në favor të sërbëqetnikëve. Kjo është tjetës e qarë. Kështu që tash do të vazhdojmë në anën e majtë, ma ndaj këthejmi kështu rreth e rreth, do të kjo prezentoj